Kosova sot është në agendën e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e cila shqyrton avancimin e statusit të vendit në këtë organizat. Kuvendi i Kosovës synon të avancojë statusin e tij nga vëzhgues në anëtar të asociuar të kësaj organizate. Kosova pret që të marrë përkrahje në avancimin e statusit të kuvendit të Kosovës. Kosova përfaqësohet nga deputetët Driton Hyseni dhe Xhavit Haliti, të cilët janë shprehur optimist se përmbyllja do të jetë pozitive. Ata do t'jenë prezent në punimet e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e cila po mbahet në Sofje dhe e ka nisur që prej orës 8 të mëngjesit, si qeni duke parë edhe në këto momente, Jens Stoltenberg, sekretari për gjithshëmi NATO-s, ka mbajtur edhe fjalën e hapjes në këtë sesion. Delegacioni i Parlamentit të Serbisë që ka marrë pjesë në mbledhjen e Asamblesës së NATO-s përmes një letre, i ka kërkuar kësaj asambleje që të mos i japë Kosovës statusin e vendit të asociuar. Delegacioni serb u takua me kreun e delegacionit amerikan në NATO, të cilit ju dorëzua një letër nga kryeparlamentarja e Serbisë Ana Brnabić. Përmes letrës, Serbia i bëri thirrje anëtarëve të Asamblesë Parlamentare të NATO-s të mos miratojnë avancimin e statusit të Kosovës nga vëzhgues në anëtar të asociuar, u tha në njoftimin e parlamentit serb. Në njoftimin e parlamentit serb u tha gjithashtu se dhënia e një statusi të tillë do të paraqiste shpërblim për Prishtinën, e cila sipas Beograd po bën gjithçka për të penguar dialogun që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe për të shmangur detyrimet nga marrëveshjet e arritura në Bruksel. Siç thuhet në njoftim, zëvendës kryetaria e delegacionit serb ja rikujtoi Asamblesë Parlamentare të NATO-s kompleksitetin e çështjes duke pasur përballë situatën e Kosovës pasi bëhet fjalë për shkëputje të njëanshme të një pjese të territorit të një shteti të njohur ndërkombëtarisht. Sipas Jovanovic, çështjet territoriale duhet të zgjidhen përmes një marrëveshje. Serbia po ashtu akuzoi Kosovën se po refuzon të zbatojë të gjitha marrëveshjet e arritura në dialogun në Bruksel dhe sipas Beogradit 11 vjet pas marrëveshjes së arritur nuk po e themelon asociacionin e komunave me shumicë serbe. Asambleja Parlamentare e NATO-s ku Kosova synon të avancojë statusin e saj është një institucion i ndarë nga NATO, por shërben si një lidhje e rëndësishme mes NATO-s dhe parlamenteve të vendeve anëtare. Ajo përbëhet nga 281 delegat nga 32 vende anëtare të aleancës. Përveç tyre, në aktivitetin e saj marrin pjesë dhe delegacione nga 9 vende të asociuara, 4 të asociuara mesdhetare si dhe 8 delegacione vëzhguese parlamentare. Anëtarët e asociuar mund të paraqesin rezoluta dhe ndryshime në rezoluta. Gjithashtu mund të shërbejnë si raportues special të asociuar në komitetin për të paraqitur perspektivat e tyre në raport me Asamblen Parlamentare të NATO-s. Por ata nuk kanë të drejtë të votojnë për raporte, rezoluta apo udhëheqjen e asamblesë e as nuk kontribojnë në buxhetin e saj. Aktualisht anëtarët e asociuar janë 9 vende në mesin e tyre dhe Serbia dhe Bosnia Hercegovina.